Më më një nëjku shumë të nënën, po jo. Mirë mëngjes, jemi live për atë bës. Nesër është festa Kurban Bajramit. A keni bo për gatitjet e para? Jo, nuk kam lidhje me... Jam diçka pa gjumë, dhe falim. Ajde, falim derit. Jam të fa diçka pa gjumë. Ka kohë vënë sot.